Oke, Diam, pas me flux a video do shta për këtë ju kësha lut këtë linkin me shku me këshu në description me bo follow Trovo.live, do me thonë channelin tem Trovo.live që është si Twitchi, është një aplikacion i ri, e keni linkin description, qysh me që një akë e keni shumë letë me një email, me një username, me një password, me një mujt lindjes, me një dot, edhe me një vit, lindjes edhe signal, edhe mundeni me mbo follow, e keni linkin poshtë në description për këtë ju shka dëni me mbo follow këtu, edhe këto kom e morë shumë seriosisht si Twitchin, kështë që e keni link në description kush do me mbo follow. Kështë të ashtë vidon vazhdim, isha lojë për qenë, peace. Jo, për shëndetje djemë, unë jam Gjemali edhe sëtë jemi këthy në një video tjetër në kanalin tonë me lojën Fortnite, Death Run Man Fun me një Death Run 3. Jemi këthy sot edhe jena të vazhdu me video, parë se me të duke se video mësar një like dhe subscribe, krejt. Mirë se vini dje me një Death Run 3, sot kina me bo mas i shumë a keni lyp, jeni të lyp shumë edhe live stream e i Fortnite, po që live stream s'pomi shumë, po video kreativ mod komu mundu me s'il regulisht. Shtu që vazhdojnë atash me Death Runin është një 20 level Summer Death Run, Dead Run, fakt, shtu që kina me kështë të qysh është, mësërë një like edhe njerë dhe subscribe, mune veqë është të bje nuk kupi ma shumë ku direkt fillojmë edhe këtë her pa facecam, se mu ka prish pak facecam, kështu që thash ta provoj me pak pa facecam, kështu ka me shku. Kështu që yeah. Pse edhe s'keni nevojë shumë me kështu me po fytyrën tan, kështu që GG. Vazhdojnë atash edhe inshallah kam ju pëlqeu se ja rapt. Okej. Okay. Kam ju pëlqeu këtë video, komentoni poshtë dani më ky me video të radhës. Tjera dhe thronë nëse keni naj mob tjetër për pak leni kodin komente. Në luna e lu, jo përmen një emrën e qati komente, dhe më thëmë që keni me qatë kanal, me qatë të këtë kështë ka keni shkri komente, një përmen një emrën edhe ju bot një si një loj farë shoutoutin. Me thonë, që që vesh, nësa rëndi, nëse keni, nëse s'keni, what the fuck is going on, dhe të mu koncentru pak. Edhe nice, kështu që nuk e di çka është ka bëhet. Ja nisi me shumë nerva. What? Me na fol, me na fol, pas na ru, me ja nol, zonin, ti lip, qër, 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 what the fuck is going on? Shko ka bo, të kam i qënë njero ashtu që kjo dethron. Kështu të fun, tjetër. Sen. Au. Shumë ka qështu që si ka njerë si që shkën të bloku, apo për tenë. Katastrofë. Si s'këcen t'i qysh, s'di. Oke, ua. Nois, s'ko ka? Pa! Ko doll? A ishtë të me këtë okulli. Nice. Oho. Okay, nice.
Forkër. Simi, babo. Ha, çta që kanë me mua, si një edhe, tamam. Okej. More. Mo, e, o. Çi Allah mare, çfarë nerva. U e ne unë takoj. More be u. O. Düşman. Mos po kopëç. U në në në. Shqyr. Kapu. Kapu se ta. Ufë shqipka. E hupa. E hupa pali e ashtu. Së di. Shumë tepër. Edhe që kjo këtë jam video, nësë që e bëllqy like edhe subscribe, nësë dërmi lujtën edhe këto mapat qëto, edhe që të map, pak se jënë dy mapat e një, dhe me thonë shqim të e po të rëgni poshë në komente edhe mësë dërmi më bëllë like edhe subscribe. Kështë që shqimi video tjera edhe dhe së ditë të që mi thonë një dy shumë ketë. Fëmë dherë për 300 suba edhe i kina bu 303 suba a 4, nuk e di se i kina sot kjo video kur del. Po shnash, shqimi edhe kini pisat. Tëng tëng.